Banorët e Lumasit në Kuçov protestuan sërish në mbrojtje të burimit të ujit. Si pas tyre, firma e ndërtimit ujësjellësit po shkatron burimin natyror, nga ku furnizohet i gjithë fshati, e ndonë se kishte premtuar se nuk do të ndërhynte në zonën e mbrojtur. Ne mërzit na u hapën syt, që u be vend turistik që vinë nga gjithë bota, fshati ka argëtim, shitet prodhimet që kemi neve. Dhe ne po na u morë ky ujë, jo neve, po deri në Laparda dhe në Moravë të atpit, të tera puset që janë berë, janë falë këtit ujë. Na dëmton se s'kemi me qa të merëm, s'kemi të ardhur atjera. Nuk ka se nuk kanë ujë ata, dhe në qovë se nuk kanë në njëri ujë të bëjë, në shtetit të logorisin tjetoj dhe unë dhe ajë tjetëri që s'ka. Jo të shkatrojnë mua, ndimojnë tjetrin. Ka ndërtuar objektin, betonet, ja të gryrja e skrepit që thonë ata i fshefin gjerat. Pa ata nuk i gryrën do të njeri u me thonjë, se nuk i ka prej e kur i thonjë. Ja, punimi që i fshefin ata, që verria. Zënë mbrojtës. Edhe zora është deri këtu, që zora duhet ishe 200 metra më poshtë, është mu këtu zora. Do të mbrojmë se zben. Ne do të kundushtojmë me çdo kusht. Karuk tjetër. Pak javë më parë, banorët e Lumasit u paraqiten edhe në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit, ku akuzuan edhe kryetaren e bashkisë së Kuçovës, i cili sipas tyre ka firmosur për tenderin, pa u këshilluar më parë me banorët e zonës.